por do dëshiroja ta trajtonim si një rast i cili është i përgjithshëm. Ngritja e flamurit kuqezi në territorin Malazeza përbën një problem edhe andjen të cënuar ndoshta ata persona të cilët e bëjnë një akt të tillë. Nuk po them çdo ditë në përditshmëri, por të paktën në raste festash apo në raste kur flamuri ka vlerën e tij simbolike më shumë se kurdoherë. Po shqiptarët e përdorin flamurin. Malzi, flamurin kombëtar, flamuri kombëtar yri është flamuri që është sotëzyrtari i Shqipërisë. Dhe si tillë nuk ka fest, nuk ka gëzim, nuk ka aktivitet, nuk ka diçka që kemi organizuar që se kemi përdorur. Unë kujtohet veç atë natën e 3 marsit, kërë festuën Tus, kanë qenë me cindra flamurin e për Tus. Dhe është mirë, me gjithmonë të thomë, kur flamuri përdore për festim. Edhe në raste festesh, aja pozitiviteti, është kemë pasë raste në qovë se për një vit, e përdore për dit, e nëllë një, dy, tre raste sporadike që kanë nëllë, me gjobitje duke e përdore një nën e në ligjë, i cili flamurin kombëtar tonin, e definon si flamur shtetit tjetër, që në realitet e ka drejtën e vetë me e përdore se flamur ju në kombëtar është flamur zyrtar i Shqipërisë, mirë po për ndjeja flamur kombëtar ku do që jemi, nuk është i Shqipërisë, pra është i Shqiptarve, dhe kjo ka qenë pjesë e debatës tonë politike këtu, dhe ka qenë një ndër kërkesat e partive politike Shqiptare se kjo nën më ufshi, për këtë arsujë sepse 2-3 raste kemi pasur gjobitit e malëzija ata gjithë janë ka Shqiptarë. Ka pas njësa qëtarë prej Ulqinit, një djarë këtu prej Tuzit, dhe një shtetas, për përmendi ju i Shqipërisë, dhe si ishtë një bashkëtëtar ynin nga Shkodra, dhe në kërë qështje unë personalisht, kam thanë publikisht, para një vite më shumë, që ne si politik, si politikan, e kemë përgjësin me e zhjithë këtë problem. Me qeverin e malit zi, duke ndryshuar këtë lejtë. U lutëm shqiptarë, mos ngurroni me përdorë flamurin, përdorni flamurin, sa do, ku do, mos u mërzitni, se cili prej jush, që do të fitojnë dojtë gjobë, e gjobat janë kanë me mjetët financiare, 200-300 euro, ne e marim përgjësin edhe i paguajmë. Mos tjetë kjo, diçka që ka mundar, nërsa ne, ndërko, do të punojmë për dit, që me zhjetë këtë problemë. Dhe me në fundja kemi dalë. Kënin për i këti rizit ku ka në gjithë nërën se si me gjobit të kënë që ka mbajt një flamur të jeshtetit që është fshi nga ligji, është aprovuar në parlament, dhe të njëjtën ko është aprovuar ligji me përdorimin e simboleve kombëtare. Që sot, me atë ligjë, ajo që deri dje për e nga kanë gjobit një pëse është mbajt, disa institucionet do të gjobitën në që se nuk e vend flamurin shqiptar. Për shemblë në komuna ku shqiptar janë derin 5%, në raste ku i kemë festet, manifestime, gjana, në që se institucionet nuk e vendosin flamurin shqiptar, ato institucionet do të gjobitën. E, kjo është ajo qka kemë pretendua një partijë shqiptare për me realizua dhe me në fund kjo realizua.